Profeti alayhi salam me një hadith thot: "Ala wa inna fil jasadi mudghata." Thot në trupin e njeriu gjendet një organ, gjendet një copë mishi, thot profeti sallallahu alaihi wasallam. "Idha salahat salaha al-jasadu kulluhu." Thot nëse ajo copë mishi funksionon siç duhet, i gjithë trupi i njeriu është në rregull. Dhe pastaj thot profeti alayhi salam: "Wa idha fasadat fasada al-jasadu kulluhu." Dhe nëse ajo copë mishi është e smur dhe ajo organ nuk funksionon siç duhet, thot atëherë i gjithë trupi i njeriu është i smur. Tha: "Ala wa hiya al-qalbu." A dini tha se ky organ dhe kjo copë mishi është zemra. Tash po ta shohim, profeti alayhis salam nuk na ka thonë vetëm në aspektin fizik. Na po ta shohim që nëse zemra fizikisht trupin e njeriu që Allah ka kriju prej materjes të prekshme, se dhe prej shpirtit që është e padukshme, që Allah subhanahu wa taala ka bën këtë lloj forme jetën e njerëzore në tokë ka pru. Allah na ka thonë që dhe nga ky hadith i profetit alayhis salam kuptojmë që në trupin e njeriu është një organ, është zemra, e cila nëse funksionon siç duhet, atëherë gjithë trupi i njeriu funksionon siç duhet. Nëse e pastron gjakun, e çon oksigjenin gjak, e filtron gjakun, e kështu me radhë, funksionet në aspektin mjekësor. Trupi i njeriu është në rregull. Mirë po, nëse zemra është e smur, atëherë normalisht edhe trupi i njeriu nuk funksionon siç duhet. E po në të njëjtin aspekt vetëm kthehen në aspektin shpirtëror. Nëse ti një punë, një ibadet, një adhurim nuk e bën me zemër dhe nuk e bën të pastër siç duhet për hir të Allahut, atëherë ai s'ka vlerë. Ai ibadet dhe ajo vepër ajo është e smur, nuk është e plotë tek Allahu subhanahu wa taala. Pra Allahu po thotë që kur ta bësh një vepër, kur ta bësh një punë, bëhet pastër për hir të Allahut subhanahu wa taala. Siç thotë edhe profeti alayhis salam, "Innamal a'malu binniyat." Që veprat vlerësohen sipas qëllimit edhe sipas niyetit. "Wa innama likulli imrin ma nawa." Dhe pastaj thotë profeti alayhis salam, veprat i vlerësohen sipas qëllimit edhe niyetit. E vendi niyetit ku është? Thotë është zemra. Mirë po edhe për çdo vepër dhe çdo punë Allahu ka për t'ju dhënë shpërblimin aq sa e keni pas për një jetë. E ke pas një jetë për hir të Allahut, Allahu ta jep shpërblimin aq sa e ke pas një jetë. Pra, qëllimi i Islamit në vetvete është për ta ndryshuar të mbrëmshmen. Është për ta ndryshuar të mbrëmshmen e njerëzve, jo vetëm të jashtme. Jo mu duk para njerëzve ti fasad, po ti ashtu siç je brenda mu duk edhe jashtë. Se nëse ti e ke vetëm të jashtme, dukesh fasad para njerëzve dhe brenda je komplet ndryshe, ti je munafik atëherë. Më thonë se ti nuk je duke e treguar realitetin tënd ata që ndjen brenda teje. Pra qëllimi i fesë islame është që ne ta ndryshojmë dhe ta përmirësojmë të mbrëmshmen tonë, ta përmirësojmë zemrën tonë, ta përmirësojmë shpirtin tonë, që të gjitha ato ndjenja të cilat i kemi brenda ne t'i shfaqim. Po mirë, a mund na më imçe diçka të cilën e ndjejmë edhe e mendojmë ne as Zotit të gjithësisë, nëse u amçehim njerëzve asnjëherë. Pra Allahu e di çdo send, e di çdo veprim të cilin ne e veprojmë dhe e bëjmë. Pra qëllimi i këtij muaji i cili kaloi, Allahu subhanahu wa taala ka thonë la'allakum tattaqun, që të bëheni të devotshëm, që të arrini devotshmërinë. Çfarë do të thonë devotshmëri? Ke ngjuar një njeri i devotshëm, do të thonë një njeri i cili është i përkushtuar ndaj një religioni, ndaj një diçkaje tjetër, pa mirë po çdo veprim e bën me përkushtim të madh. Ndërsa në kuptimin fetar do të thonë i devotshëm ose takua që e keni ngjuar, do të thonë ai njeri i cili i zbaton urdhrat e Allahut edhe ruhet dhe distancohet prej mëkateve dhe veprave të cilet janë të ndaluara. Pra, zemra e njeriut, Allahu e ka bën që ti duhet vini çast që duhet thosë, prit se deri çetun ka akon me mua. Në këtë moment u duhet ndalem edhe duhet mendoj pak më thellë. Duhet ndryshoj pak. Unë do t'ja lidhi një ngjarje me një dietar të madh, Fudejl ibn Iyad, i cili ka jetuar në brezat e hershëm. Dhe ky ka qenë hajdut, ka qenë kaçak, ka qenë kusar, u ka prej njerëzve rrugën. Njerëzit kur kanë shku për shembull për haxh, kallëzohet që u ka dalë dhe va ka marr pasurinë. Se sa haxhi ose umre si sot i hip aeroplanit edhe shkon rahat, i ketë rezervuar me hotele, me aeroplane, me vakte, me dreke, me darke, me krejt, i ultra all inclusive, siç po i thon ofertat bashkëkohore. Mirë po përpara kur ka desh me shku në haxh, ka kon sakrificë e madhe. Se ka desh me pas një kala, dy kol me veti, se rrugë e madhe, rrugë e gjatë, kafshën, kurbanin që e ke pëther, ka desh me marr me veti, ban vakita ka thy komën, ban vakit kurbani gjatë udhës ka humb, a desh atje me e pagujt, s'ke pas pare me e bled, a do të me agjeru, e kështu me radhë, a ka qenë sakrificë për para haxhi, nuk ka qenë kollaj si që është sot, që Allah i ka lecu çështjet sot. Prandaj, ky Fudejl ibn Iyad ka dalë dhe i ka plaçkit njerëzit. Dhe ka bërë mëkate, gjunohet mdoja. Dhe një ditë prej ditësh, niset për me bërë një mëkat të rëndë, që është i moraliteti, zinaja.
Dhe natën, duke kalu afër një shtëpie, e ndjon një ajet të Kuranit. E ndjon një ajet të Kuranit një njeri i cili po falte namaz natë, namaz vullnetar. Edhe ndjon që ai ishte duke recitu, duke lexuar namaz me zon, Kur'an me zon. Dhe Allahu tha: "Alam ya'ni lil ladhina amanu an takhsha'u qulubuhum li dhikrillah." E ngjoj këtë ajet që Allahu tha: "A nuk ka ardhur koha që zemrat e besimtarëve të përulen para përmendjes së Allahut?" Pra nuk ka ardhur koha që zemrat e besimtarëve të ndezin para përmendjes së Allahut subhanahu wa taala. Edhe këti Fudel ibn Iyadit ky moment ju desh. Edhe ki u ndal edhe mendoj. Tha, unë jam duke shku me bo një mëkat të madh. Jam duke shku me bo një gjunat të madh. Jam duke shku, tha, me bo një mëkat para Allahut subhanahu wa taala. Edhe e la, kaq ju desh. U pendu tek Allahu subhanahu wa taala. Dhe thuhet që nga i vend shkoj me një vend tjetër me pushu me u ndal. Edhe tha një fjalë, bela ya rab qat'an. Po Zot, tha, tash ka ardhur momenti dhe çasti që unë të pendohem. Mirë po, natën ku u ndal që të pendohej ky në atë vend që i tha këto fjalë, vjen një karvan njerëz të cilët ishin nisur për me shku në haxh. Dhe duke bu bisedë njëri me tjetrin, thot njëri prej atyre, thot, prit ndalu pushojmë këtu, thot se na del bonda Fudel ibn Iyadit, thot, edhe na grabit. Edhe nesër sabat presim sa të zbardhe drita. Edhe ky ishte duke i ngju këtë fjalë drejt për drejt dhe thot, o Zoti i madh, kaq zullumqar i madh pas kam qenë mua. Kaq do me thonë frikën ma pas kanë pas njerëzit mua. Edhe thuhet që shkon nesër me e fal namazin e sabahit në xhami. Edhe qëllon hoxha, imami të njëjtin ajet, për të njëjtën sure duke e këndu. Dhe ja nis me qame të madhe. Dhe i thot xhamatit, prej sodit, nga dita e sotme unë jam pendu dhe jam kthy tek Allahu subhanahu wa taala. Dhe s'keni me pas kur të keqe dhe kur zullum prej meje. Dhe thuhet që u bë një prej dietarëve të mëdhej dhe u bë prej adhuruesve më të mëdhej. Mirë po, kjo tregojmë, nga kjo ngjarje tregojmë që zemra jote do vetëm një çast, një moment që ti të pendohesh dhe të kthehesh tek Allahu subhanahu wa taala. A nuk ka thonë Allahu subhanahu wa taala ala bi dhikrillahi tatma'inul qulub? Me të vërtetë me përmendjen e Allahut zemrat e njerëzve qetësohen. Mirë, një diçka tjetër, pa bëjmë një. Ashtu si trupi njeriu, siç e përmendëm më herët, Allahu ka kriju njeriu prej materjes, prekshmes edhe prej shpirtit. Mirë po, trupi për me qëndru në formë, duhet me flet, duhet me pushu, duhet me ngron, duhet me pi, duhet me hes, me bo aktivitet. Që me qëndru në formë trupi. Mirë po, ti okej, të gjitha shërbimet për ja ban trupit tant. Po shpirtit tant me qa kemi adhon atë zbrastin, atë mrendin ton dhe me qa do të ambushish ti, më trego mu. Kush janë vendet, një statistik ma thjesht, po vaja, vendet ma të lumë të ranë botë, kush janë sot? Vendet Skandinave, Zvisra, ku ta di do vende në Europë që i përmendin statistikat to. Pse pikërisht në to vende janë vetvrasjet më të mëdha? Nëse njeriu është i lumtur, pse duhet me shku në vetvrasje? Po shumë e thjeshtë është pyetja. Nëse ti po thuaj kam mirëqenien, i kam 30.000, 40.000 vjet mesatar janë të ardhura, do të thonë euro, 30.000, 40.000 euro për person. Pse kur i ka njeriu krejt kushtet duhet me shku në vetvrasje? Pse një njeri i cili nëse e humb punën e tij, nëse e humb biznesin e tij, nëse e humb, do me thonë, shpinë e tij ja merr banka, ku ta diun për x arsye si ndo, nëse ndahet prej bashkëshortes tij, i ndo, do me thonë, një tragjedi, pse duhet me shku në vetvrasje? A shumë e thjeshtë, se njerëzit i kanë të jashmen e kanë shumë mirë, dhe kjo është fasad, mirë po të mrençmen e kanë bosh. Të mrençmen e kanë bosh. Ti shpirtin tanë me qa ke me ambush? Shpirtin tanë të ambush vetëm lidhja me Allah subhanahu wa taala. Nuk të ambush as një sen tjetër. Prandaj, në halin edhe në momentin më të madh, sprovën më të madhe kur ta kesh, duhet më mbështet tek Allahu subhanahu wa taala. Aty mbështetu tek Zoti, siç thot Allahu në Kur'an: "Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Inna Allaha ma'as-sabirin." O ju besimtar, Allahu na është drejtu besimtarëve pikërisht në këtë lloj forme. Jo krejt njerëzve, s'ka thonë ja ju an-nas, por ka thonë ya ayyuhalladhina amanu. Pra o ju besimtar, kërkoni mbrojtje, kërkoni ndihmë tek Allahu subhanahu wa taala me sabër, duke durur në atë sprov dhe në atë fatkeqësi që ju ka godit, edhe me salat, edhe me namaz, sepse Allahu është me sabërlit, Allahu është me durimtarët, Allahu është me ato njerëz të cilët në rast sprove bëjnë durim tek Allahu subhanahu wa taala.